Prokurori Anton Martini u përball me kolegjin e posaçëm të apelit lidhur me dy denoncimet që u bën shkak për rihapjen e hetimit ndaj tij në kuadër të procesit të vettingut. KPA kishte kërkuar sqarime për denoncimin që pretendonte se Anton Martini i kishte ndarë çështjet pa i kaluar me short kur drejtonte prokurorinë e Shkodrës. Me anë të një shkresë zyrtare, ky institucion i ka kthyer përgjigje KPA-s duke sqaruar se për 1000 nga rreth 1500 çështje nuk ka dokumente për vërtetimin e shortimit. Organi akuzës ka theksuar se në mungesë së shortit elektronik, kjo procedurë vjen të kryhet në mënyrë manuale. Ndërkohë që në përgjigjen e saj, prokuroria thotë se për shumicën e çështjeve të ndara në atë kohë, mungojnë proces verbale të hedhjes së shortit. Vetë prokurori Anton Martini argumentoi se fakti që nuk ekziston dokumentacioni nuk do thotë se shorti nuk është hedhur. Një tjetër denoncimi ishte ai që lidhej me dosjen e ish oficerit antidrogës së Fierit, Dritan Zaganit. KPA kishte kërkuar sqarime lidhur me veprimet e kryera me çështjen nga Anton Martini dhe kalimin e akteve në prokurorinë e Fierit. Kjo e fundit i ka kthyer përgjigje KPA-s duke sqaruar vetëm faktin se dosje ndaj ish oficerit të policisë ja kishte dorëzuar gjykatës. Vetë prokurori Anton Martini, në tonë të ashpra i cilësoi denoncimet si shpifje dhe pjesë një përpjekje për të mbajtur peng procesin e vettingut ndaj tij. Ish drejtuesi prokurorisë së Shkodrës, i cili ka qenë pjesë e krimeve të rënda, e kaloi procesin e rivlerësimit në prill 2020. Por komisioneri publik ankimoi vendimin e KPK-s dhe ja kërkoi kolegjit posaçëm të apelimit të vendosë shkarkimin e tij për shkak të problemeve me kriterin e pasurisë dhe ato të profesionalizmit.